Roblox в России запретили. Я делаю теперь везде. Rusia e ka bllokuar zyrtarisht qasjen në Roblox. Por pse? Dhe çfarë do thotë ky vendim? Më 3 dhjetor, regulatori për media Roskomnadzor vendosi ndalesë gjithkombëtare për Robloxin në Rusi. Ndalesa i prek të gjithë përdoruesit në Rusi që nënkupton se askush nuk mund të ketë qasje në lojra apo diskutime në këtë platformë online. Kremlini ka pranuar shumë ankesa prej fëmijëve, konfirmoi zëdhënësi Dmitri Peskov. Roskomnadzor e akuzoi Robloxin për shpërndarje të materialeve ekstremiste dhe për propagandë LGBT. Agjencia e citoi edhe për mbajtjen e papërshtatshme që mund të ndikonte negativisht në zhvillimin shpirtëror dhe moral të fëmijëve, por arsyetimet supranuan nga përdoruesit. Pronarët amerikanë të platformës ngulmohen se janë të përkushtuar për t'i mbajtur përdoruesit të sigurt dhe se ua kanë ndaluar fëmijëve diskutimin me të huaj të rritur, me qëllim të adresimit të shqetësimeve për ngacmime dhe shpërndarje të fotografive të papërshtatshme. Sipas pronarëve, platforma i ka rregullat e veta dhe bashkëpunon me zyrtarë ligjor dhe ekspert për sigurinë e fëmijëve. Mbështetësit argumentojnë se Roblox përdoret nga miliona fëmijë në botë për t'u argëtuar dhe se platforma ndihmon atyre të mësojnë gjuhën angleze dhe të lidhen me komunitete. Roblox është ndaluar edhe nga shtete tjera, përfshirë Katarin, Irakun dhe Turqinë, pas shqetësimeve për sigurinë e fëmijëve, derisa shtete amerikane si Teksasi dhe Louisiana e kanë paditur aplikacionin për arsye të njëjta. Ndalesa e Robloxit në Rusi është pjesë e një fushate më të gjerë. Në muajt e fundit Rusia ka bllokuar apo kufizuar qasjen e aplikacione tjera, përfshirë Snapchat, FaceTime, WhatsApp, Telegram dhe YouTube, me arsyetime të ndryshme. Kritikët paralajmërojnë se vendime si këto e mjekullojnë kufirin mes shqetësimeve për sigurinë dhe censurës më të gjerë në platformat perëndimore.